Plecăm din astea doi, de 4 mai 2019, de pe soarele cerului pe universitetele publice de privare pe noi, să doar de pe grupe de sistem, poate de la arme. Împărfăm pe faza de echipe tonă, rândit în nămi de poartă, după vreo PS, în finale de pe campionat. În tot finale, astigare și un fort, echipii de voleibol în perfecta, și studentele tonă, sunt în nămi de poartă, după școală, campionul paracontar, în campionat, în studentul. Po kështu një paraqitje shumë mirë për ekipin e mini-futbollit për tjetë. Kam të nësinë të njëftër, se përmes këti aktiviteti, do të certifikojmë të rezultatit cilat të ndërojnë jo vetëm universitetin e Shkodrës për dhe qytetit tonë. Unë marë pjesë në fakt e ftuar në një takim që organizohet sot me studentët dhe pedagogët e universitetit, por njëkohësisht edhe me mikpritjen për një mike që na vjen nga larg, por që është e afërt për ne. Dhe duke gjetë me vend që tisha pjesë e këtyre emocioneve, po marr pjesë pikrisht për me mbështetë dhe për me përgëzu të gjithë ju për ato që keni arritur dhe çfarë keni punuar gjatë gjithë kësaj periudhe. Duke vijuar me atë çfarë tha profesori më përpara, mua më bëhet qefi shumë si Shkodrane, si kryetare e bashkisë së Shkodrës, që Shkodra, edhe në atë që është kampionati i parë i universiteteve, dallohet dhe është ndër më të mirat. E kjo i jep nder jo vetëm emrit të universitetit, por njëkohësisht i jep nder edhe emër të mirë edhe Shkodrës tonë. E për këtë duhet të përgëzoj të gjithë profesorët, kolegët e mi, ish kolegët e mi, si pjesë duke qenë vetëm pjesë e universitetit njëkohësisht, por sidomos edhe për të rinjtë dhe studentët, shumë prej të cilëve unë i njoh në një aspekt tjetër që lidhen pikrisht me skuadrat tona të vllaznisë, por nga ana tjetër edhe si kryetare bashkisë së Shkodrës me mbështetjen që institucioni jon përpiqet në partneritet me dhënë Universitetit të Shkodrës në kuadër të një marrëveshje që ne kemi bashkërisht me Universitetin e Shkodrës prej 4 vitesh. Sot me ne është Cindy. Ne njohim të gjithë, e kemi mikpritë sot në Shkodër dhe unë do më falenderoj të gjithë ju që ne të gjithë bashkë jemi këtu pikërisht për me celebruar edhe një event shumë të rëndësishëm, të një promocioni që Cindy përmes bukurisë së saj i jep jo vetëm bukurisë së femrës, mallështisë së saj, por nga ana tjetër i jep qytetit të Shkodrës. Prandaj unë falenderoj Cindy me zemër që është sot këtu me ne dhe ndan bashkërisht me ne emocionet e saj edhe tona bashkërisht në një ditë festive dhe celebrimi. Faleminderit. Sot për mua është një takim i veçantë, po si rektor më takon me dalë me përshëndet në për konferenca, në për takime, në për evente, po ky event i sotëm është me të vërtetë i veçantë. Është i veçantë për faktin se ne, për herë të parë, në Universitetin e Shkodrës, vlerësojmë studenta, jo vetëm për mësimin, por edhe për kontributet që ato kanë dhënë për sportin në universitet, në Shqipëri, dhe kjo e bën të veçantë këtë event. Kur po përgatitim statutin e universitetit, është normale që te statuti i vjetër ka qenë që vlerësohet studenti me medalje arit dhe studenti i dalluar, i shkëlqyer, ato që kanë marrë rezultatet mirë. Mirë po, ushtru për diskutim, po studentët që dallohen në sport, në art, në inovacion, ose në fusha tjera, dhe nuk janë gjitha 10, që do bëhet për ta? Dhe ka kenë inisiative senatit, që edhe këto studenta të vlerësohen. Dhe unë sot njihem me të vërtet krenar dhe shumë i emocionum që për herë të parë këtë pikë të statutit po e zbatojmë për një ekip jashtëzakonisht të dalluar, i cili në spartakiadën e parë ndër universitare që organizuan vendin tonë, zuni vendin e parë. I falenderoj të gjitha vajzat për sakrificën që kanë bënë, për djersën që kanë darë dhe për seriozitetin që kanë tregu gjatë lojrave. Gjithashtu në remi veçanë shkon dhe për 2-3 njëre të apasionuar, që ofër për sërishnorën, që ofër për sërkavan, të cilët janë të apasionuar në punën e tyre. Me këtë, unë duhet të them që ne si universitet do vlerësojmë vazhdimisht sportet, artet, por edhe inovacionin, veçanërisht studentët që dallohen në këto fusha. Në fakt, gjatë bisedës që pata, më erdhi mirë që jo vetëm
le ta themi edukimi fizik ka zjarr ekipin. Ishte edhe një pjesëtar tjetër nga fakulteti ekonomik. Shtoni edhe nga fakultete tjera, filloni shpërndarni sepse sporti nuk duhet të jetë monopol i një dege ose i një fakulteti. Sporti duhet të jetë i shpërndar në gjithë universitetin. Të gjithë fakultetet, gjithë studentët ta ndin veten të përfaqësuar, të kenë mundësi të japin kontributin e tyre për ekipet e universitetit. Unë jam Cindy Marina, Miss Universe 2019, ku jam edhe pjesëmarrë të ekipi kombëtar voleybollit shqiptar, edhe gëzohem shumë si e kam mundësin me kënë këtu sëtë, me kënë pjesë e gëzimit juaj për këte fitorën, edhe du të rajë shumë suksese për këte fitorën si keni marë, se e di vetë sa punë duhet me vu, sa punë duhet për me servizë dhe sa orë shpenzoni dhe ashtë shumë sakrificë me kënë një sportist se kam përvua dhe vetë dhe jam shumë gëzume për ta një si keni arritë këte sukses dhe të ishte me të thanë edhe një gjatë tjetër se on vetë si voleyboliste ma ka dhanë dashëri mami jem se ja ka lujtë me vlaznin të në shkollëtër. Po e di si ju keni një profesore shumë e mërkullueshme, Nora, dhe besaj si ju jeni me shumë fatë si keni këtë profesore, ja veç një njëri shumë i mirë, po një sportiste e star, si ka kënë. So, edhe, nja, dhe ishte me ju shumë sukses, edhe, falim derit si më keni ftu këtë satë.